presioni për ta bërë koalicionin me vetëvendosjen tash është e LDK-ja, po LDK-ja nuk ka kurfar presione as përgjithësie, sepse thjesht mundet me thonë në kuptimin tjetër që s'jam e interesuar me tyn qeveri edhe t'i bëje me këtë dush. Po tash nëse e dan me vetëvendosjen, një koalicion qeveris, atëherë i mbetet LDK-s të deklarohet se çfarë do të bëj. Zoti Kurti nuk ka zgjidhje tjetër. Është deklaruar, domethënë e ka ngushtuar mundësinë e koalicionit me tjerë, e ka vetëm LDK-n, tash e ngushtoi edhe periudhën kohore deri kur duhet apo i qeverin, e ka një partner, është e vërtetë që Zoti Kurti i jetë shkoa shumë shpejtash. Por, mos të harrojmë, domethënë që njerëzit çfarë mendojnë tash? Okej, Zoti Kurti foli, e propozoi veten, po tenton një koalicion me Lëvizjen Demokratike të Kosovës, dhe tash shytet njerëzve janë të përgjigjja LDK-s. Domethënë ky e krijoi pjesën e vet punës. Unë nuk di nëse LDK-ja refuzon ai bund ndoshta tentativisht provoj me dikë tjetër. Por me qenë se ka pasur një deklarim qëndrimi deri tash e ka patur të prerë. Totalisht i njerëzues me të tjerë, ky pret vetëm me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Tash çka po presim ne? Domethënë ne e pam zotin zonjën Vjosa Osmani me një qëndrim të saj që nuk e morëm vesh përfundimisht nëse është një po ose një jo. Domethënë tash i po presim ne. Vullneti për një marrëveshje ekziston të dhënë. Vullneti ekziston, por kritika në këtë çështje ishte evidente. Po, sigurisht, çështja, edhe Zoti Kurti dyshysh duhet të flas. Edhe dyshysh duhet i drejtohet edhe LDK-s, edhe opinionit. Domethënë takime nuk po mbahen më. E para e punës, ata nuk po mund dalin dy të bashkë edhe të njëjtën kohë të flasin edhe diskutojnë para mediave. Konferenca për shtyp nuk po thirr, për shkak se domethënë është në një pozitë jashtëzakonisht pavolitshme Zoti Kurti dal edhe të bombardohet me 1 milion pyetje të gazetarëve pse ti si përgjigjës kryesorë për fronin e qeverisë nuk po ecë përpara. Domethënë në kuvend nuk mund të shkojë më të flas, në qeveri nuk i erdhi ende, ai duhet ta zgjidhë në formë se si të komunikojë me njerëzit. Tashi a është mënyra më e mirë kjo me video, unë nuk e di, po në formë ai duhet ta gjej. Edhe mirë që po del edhe po thot diçka. Domethënë në tri raste kur doli neve na dha lajme të mëdha. Domethënë që po shkon atje pa marrveshje, që propozoi emrat e tij për ministra, pastaj për letrën e Zotit Mustafa që i dërgoi edhe tash rasti i fundit. Paktën po deklarohet, domethënë nuk po na lënë në far tirri, sado që ne si gazetar presim gjithmonë të ketë më shumë edhe mundësi tjera për të pyetë edhe Zotin Kurti edhe Zotin Mustafa, por së di, domethënë është një situatë e jashtëzakonshme. Mira krejt kësaj është që ne për 2 javë marrim vesh çfarë do të bëhet. Çfarë do të ndodhë?